me vendimet gjykatës kushtetuese. Po, shikoni, gjykata kushtetuese është një institucion i centralizum. Dhe më thonë, jo vetëm në Kosovë, por në pjesën e Evropës Jug-Lindore, e cila mirët ekskluzivisht me interpretimin e kushtetutës dhe me interpretimin e ligjeve të cilën bindë ndesh me kushtetutën. Partitë politike kanë interesa politike, por duhet me qenë partitë politike, duhet me qenë korekt. Ndaj vendimet e gjykatës kushtetuese, sepse rasin, kush e paraqet rasin, njëra prej palëve gjithmonë e humbë rasin. Nuk ne kupton edhe nuk është korekte që të thuhet që është kapur gjykata, sepse ndonjëherë opozita fiton rasin, ndonjëherë e humbë rasin, ndonjëherë pozita fiton rasin, ndonjëherë e humbë rasin. Edhe kjo ndodhë me gjitha gjykatat të Evropës Juglindore. Kështu që duhet me qenë korekt këtë drejtim, sepse gjykata ka një qëllim që të mbaj një farë kontrolit pushteteve shtetërore, që të mbaj funksionimin e pushteteve shtetërore për organet të cilat i nxjerrin aktet e konsideron që nuk janë në kundërshtim me kushtetutën. Qartë, dy çështje, duke mos qenë antar të Këshillit të Evropës, duke mos e pas Strasburin opsion, cilat janë opsionet e partive politike ose kuvendit, nëse i kalon një ligj në kushtetuese, a bëhet, a hyn fuqi automatikisht, s'ka nevojë për filtra të tjerë, edhe nëse kushtetuesia ja rrëzon, çka duhet me bëjë qeveria pastaj? Kushtetuesia mundet që ta eliminojë ta qysh të tër ligjin, nëse konsideron se ligji është në kundërshtim me kushtetutën, dhe mund të eliminojë disa dispozita nëse konsideron që është në kundërshtim me kushtetutën. Vendimet e gjykatës kushtetuese janë ligje, të cilat gjitha autoritetet e shtetit kanë për detyrë të zbatojnë, pa polemika, pa debate. Këto më përcaktojnë sankcionin 116 i kushtetutës Republikës Kosovës. Absolutisht të nuk mund të bëhet debat nga autoritetet e shtetit. Debatet publike, demokratike, të opinioneve publike kanë të drejtë për shkak se jemi demokraci në këtë drejtim. Por, shtetit, pushtetarët duhet me qenë shumë korekt, nuk duhet të debatojnë këto çështje, por duhet vetë të zbatojnë. A jemi në stat ku që kjo që e fundit që u tha, veç është humbë edhe është shëndru në normë, mos mu zbatu vendimet e gjykatës kushtetuese. E kemi një rast me njës prej 2015-ës për vendimin për asociacionin, ku thot që asociacionin duhet të themelohet. Kemi shumë matë fres në se cilin raport në ndërkomtar në figuron obligimi për pronat manastirit dhe qanit, ndrohen 4 kabinete qeveritare, as njëra nuk e zbatën. Edhe rastet të tjera, kemi ministra në qeverin kurti 2 që e kanë shkel kushtetutën, a jemi kamrim në stat që dikush e shkel kushtetutën edhe për të sprodhën as një penal kjo punë? U pajtum, apo më së pajtum e një vendim të gjykatës kushtetuese, zdo palë, është e fjallë e urë popullor, a i humë si ka drejt më idhnu, a u dinë edhe ki drejt edhe me kritiku një vendim të gjykatës kushtetuese, po vendimit të gjykatës kushtetuese janë vendime për vendimtare që duhet të zbatojmë, deshen apo zdo.